Elbasani nuk ndodhet në një periudhë të mirë sportive, për shkak të krizës që po kalojnë sportet më popullore, por e njëjta gjë nuk mund thuhet për ato individuale. Në disiplinat e veçanta, sportistët elbasanas janë duke mbajtur lart emrin e qytetit, por edhe të vetë Shqipërisë, për shkak të arritjeve që kanë bërë në arenën ndërkombëtare. Rasti më i fundit ku edhe mund të krenohemi është ai i Subylykut, djaloshi 16 vjeçar që numëron me 10 medalje mbi supe, ndonse është në një moshë ende të vogël. Trofeu më i fundit që ka fituar është ai i kampionatit në disiplinën kickboxit, teksa në Tivada të Malit të Zi, poshtë një sportist serb. Byliku konsiderohet si një nga talentet më të mëdha të këtij sporti në vendin tonë, e duket e vështirë që t'i dalë dikush përballë në peshën 957 kg. Ajo që e bën të veçantë kampionin Byliku janë disiplinat sportive në të cilën ai konkuron dhe që stërvitet për të arritur majat kudo me tre trajnerë të ndryshëm. Në karate trajneri i tij është Gino Toli, në kickbox Altin Kaçi, ndërsa në MMA Mustafa Atasu. Mjafton të përmendim dhe rezultatet e tij të deritanishme për të kuptuar se përballë kemi një kampion, ku në disiplinën MMA ka zhvilluar 14 ndeshje me një bilanc prej 12 fitoresh, një barazim dhe një humbje. E njëjta situatë edhe në kickbox, ku në 13 sfida ka fituar 12 dhe ka humbur vetëm një. Për mikrofonin e televizionit Skampa, Byliku flet për arritjet më të fundit, si edhe për të ardhmen e tij. Kishim një kampionat në të dielën që u zhvillua në Malzin Tivat, bërëm një ndeshje tema sa e fort. Kisha ndeshje me një kundërshtar serb, bëra 3 raunde nga 2 minuta e gjys, e munda me pikë unanim në anë gjyqtarëve. Ishte një fitore e bindshme nga ana ime, një pëlqim nga ana ime si teknik, si u të zhvillua kampionati. Shpresoj se ja dolëm dhe u kërnum për atë që jemi. Edhe pse në një moshë të re, po shoh këtu që ka me 10-ra, pse jo me 100-ra medalje. I bani mund gjithë? Për momentin janë ai shumë sa nuk e di as numrin e saktë se sa janë, po mund të përmend disa cilat që janë dhe më të rëndësishme për ty. Kam dalë kampion Ballkani në disiplinën e MMA për ndeshje arte marciale të tjera në Kafas, kam dalë 2 herë. Kam dalë kampion Ballkani për kickbox që është zhvilluar në Seras në Selanik. Kam bërë në disiplinë e karates, kam dalë kampion Ballkani. Këtë vitin e kam fillu që 5 vjetë që vogël, i bidi rreth diku ke 11 vjetë. E kam pasion edhe një shtys nga ana e prindërve, familjarve, në qitha këto që kam arritur dherë këtu. Po shpresoj të arrim të gjithë forcat, gjitha gjërat që kemi arritur dherë mësot, të mundohemi, të avim një ekip, të nxjerrim ato boshlliqe që kemi pas vetë, të për cilëm këndëzënsit e ardhshëm. Byliku nuk do t'i arrinte gjithë të suksese pa një staf trajnerësh që ta stërvisin dhe një prej tyre është Mustafa Atashu, i cili shet ka një talent të rrallë, por kërkon më shumë vëmendje nga shteti për këtë sportist. Jusuf Byliku kam e njoh gati 2 vjet, 3 vjet servitem me gjithë lloj fusha, edhe karate, edhe kickbox, edhe MMA, MMA, domethënë. Mendimim, kjo quni dhe dalin shumë mirë nesër pas nesër qoftet e investohet zansit dhe nëzjeri filamuri shqiptarët derin Amerikë do qoj. Atë kapacitet ka qoftet jati ri mas Jusufit investon jashma asa nuk ka edhe buqeti mirë faktikisht, ama lufton. Inshallah dhe dali matë mirë Shqipërisë. Ashtu mendoj. Shqipëri ka një problem ana ekonomike normal, nuk është mirë, ama ka shumë vullnet. Shqipëri ka njerëzit më shumë fëmijën e vetë qofse nuk ka buqet, nuk investon dot. Ka një problem, duhet më shumë dim për ana shtetit, ose bashkia, ose një shoqat, për shembull, për sport, ose një financë vogull për Ministria Sportit, për shembull, duhet të largojmë një kalamaj droga, cigare, alkole, rruga keshe. Duhet do një vend bashkisë ose një diçka do angazhohet sportis. Kjo gjëra jemi shumë mraba, të më tonë, mas shtetit tjera, për shembull, ka investon një rinia, të më tonë, ishala qik ma shpec bet, do më tonë, kemi dishir, kemi unë do dimoj, a i do dimoj, shteti do dimoj, bet një diqka denzerim sportës të mirë. Ka Shqipëri, për shambull,
ka shumë sportista mirë. Nga Rom, gjatë shtetit, ngrin flamurin mes Atinës, mes Amerikës, mes Italisë për shembull. Këtë lloj sporti duhet do i shtojmë numra. Isuf Byliku është vetëm 16 vjeç, por medaljet i ka të panumërta, teksa për të vlerësuar është kampion Ballkani në disiplinën AMMAF.